Dhe nëse shohim këtë keq rregullim dhe deri në përpjekjen e njeriu që ta zaventësoj Zotin me veten e tij, problemin e ka vetëm një. Ajo është egoja e tij, është nefsi i tij, është brendësia e tij e cila nuk është shëru sa duhet dhe është lënë që të ushqehet me ushqime të caktuara e brendësia e njeriut ka mundësi, pra historia na tregon se ka mundësi varësisht nga çka ushqehet që njeriu ta bëjë faraon, por edhe ka mundësi që njeriu ta bëjë Ebu Bekër. Edhe Ebu Bekri ishte njeri, edhe faraoni ishte njeri. Faraoni arriti në shkallën e degradimit edhe të çmendurisë mbi vlerësimit të tij deri në pretendimin se është Zot, ndërsa në anën tjetër e kemi një Ebu Bekër i cili me rregullimin e brendësisë së tij dhe kontrollimin dhe ushqimin e duhur që ja ka ofruar nefsit të tij, shpirtit të tij, vetes së tij, është bën njeriu që i dërguari i Zotit ka thonë të gjithëve ua kam kthy hakun dhe obligimin këtë botë përveç Ebu Bekrit, të cilët s'ka mujt me ja kthy hakun dhe me ja kthy kontributin cilën ai ka dhënë, por ka mbet ditën e gjykimit me ja kthy Zoti i botrave. Ky është njeriu. Andaj, mos u çuditni për askënd, e madje edhe në veten tonë, sepse tek njeriu gjenden forca, brendësia e njeriu gjend forca të mendjemadhësisë, e të arrogancës, e të mbivlerësimit të vetvetes, e të egos, e kështu me radhë, saqë po nuk u kontrolluan si duhet dhe po nuk u përmirësuan si duhet, ato mund të shpihen atje ku nuk do të dëshironte askush të përfundonte, por dhe kundërta. Njeriu po e kontrolloi veten e tij dhe po e menaxhoi nefsin e tij dhe brendësinë e tij dhe shpirtin e tij me metodologjinë kuranore, të cilën do ta shfaqim dhe do ta përmendim pas pak, padyshim se do të bëhet njëri që do t'i marrin lakmi të gjithë, madje do të ngritet në shkallë më të lartë edhe se të melajkeve të Zotit fuqiplot.